25 gushti është afati fundit i paraqitjes së ankesave për përfitim të ndihmës financiare sipas paketave 1 dhe 2, të cilat shteti akordoi gjatë periudhës 3 mujore të pandemisë. Pranë drejtorisë rajonale të tatimeve në Korçë, bëjnë me dije se deri tani janë paraqitur 12 ankesa, të cilat kanë pasur problem tek të dhënat bankare. Drejtoria e Përgjithshme Tatimeve ditën e djeshme ka dalë me një njoftim për gjithë tatimpaguesit dhe individët që ende nuk kanë përfituar ndihmën financiare për të dyja paketet e miratura, një apo dy. Data 25 gusht është afati fundit që administrata tatimore do të shqyrtoj të gjitha ankesat e mbetura ose ato që do të vinë gjatë gjithë tre ditëve. Informacioni për cilën në kohë reale pastaj në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve për të finalizuar kryerjen e të gjitha pagesave për ndihmën financiare. Ankesa ka patur të problematikave të ndryshme, por kryesisht janë ato që kanë të bëjnë me gabime në llogaritë bankare, në IBAN-e. I janë korrigjuar shumë prej tyre, por me sa duket akoma ka problematika të kësaj natyre. Po, që faktën deri ditën e djeshme ne kemi patur 12 raste, të cilat i kemi shqyrtuar, i kemi analizuar dhe ju kemi kthyer përgjigje individëve apo subjekteve sipas rastit. Tase bën me di gjithashtu se një pjesë e mirë e problemeve janë zgjidhur, kryesisht me bizneset, punëtorët e të cilëve janë ngritur në protest. Kryesisht, pranë kësaj drejtorie janë paraqitur tatimpagues të cilët kanë pasur probleme me të dhënat e llogarive bankare, të cilat mund t'i kontrollojnë këto llogari në e-filling për t'i korrigjuar.